në pjesën e dytë. Ndërka që dashur me në pjesën e parë, do diskutojmë si që do herë temë dhe për këtë javë keni mundësin të dëgjoni pra ligjerimin e temës, shenjat e besimit, apo shenjat e besimit të dopsuar saksisht. Dhe për këtë temë, pra do të na flasë hoqë gjenderuar, që kemi si që do jau të tjeler tëftuar hoqë Fadil Musliun, cilit edhe i dëshrojmë mirësave. Hoqë, mirësave. Mirësave gjëtëm. për lift, hoqë. Të në hoq, shenjat e besimit të dopsuar, që fa në mund thoni për këtë temë? Oh, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في لم الله أما ذرور فلندرويم في الله تعالى نديم ذا فالك ركويم فاش يمشير باكيمة الله qofshin për të dashurin e zemrave tona për i gamberin Muhammed Alehi Salatu wa për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtarë musliman që me besni kri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar e vlëzër dhe motra, ku do qeni dhe nga do që ponandishni në këto momente, në këno qaste, ju përshëndesim me përshëndetjen në islame, As salamu alaikum wa rahmatullahi wa berakatuh. Kër jemi të këbesimi, këtu kemi përshëllim të flasim për lidhen ma të sinqerta dhe lidhen ma seriose që ka besimtari musliman me Allahun e madhruar me kryusin. Sepse vetë fjale besima po iman e li iman, do të thët të besosh Allahun, ashtu si që ka urdhruar aj me emrat dhe cilësit e ti, edhe atë besim të kesh në zemër, pastaj pasi që ke besimin Allaho në Allahun e madhëruar, edhe në me lajket e ti, enjëjt e ti, në librat e ti, në pejgambert e ti, në kadana dhe kaderin, caktimin, determinimin e Allahot, si dhe në ditën e gjykimit, duhet ato që kemi pra kështu, këtë besim, të pas të në zemë, duhet të deklarojmë me gjuhët tona, pra duhet të deklarojmë me gjuhë, me gojë, të dëshmojmë se jemi besimtarë. E pastaj ato qëfare kemi në zemër dhe dëshmoj me gjute tona, ato duhet ta vërtetojmë qka me gjymtyrët të trupit. Pra besimi është e zemër, shqiptimi me egoj dhe vërtetimi, apo dëshmia me gjymtyrët të trupit për ato që besojmë për Allahun e madhruar. Pa, do të të që <coughs> forësuat nga kjo i dopsuar që përkupim? Do më thënë nuk pa, ka besim dhe pa besim kështu? jo nuk është pytje besimi dhe jo besimi, po është pytje besimi i fortë edhe besimi i dopt. Dopsohet. Dopsohet, sepse në definicionin e imanit të besimit, ka disa definime apo definicione, por ajma përmblesë është se kë besim pra, besimin e Zotin është me zeme, shqiptimi me goj, me gju, dhe vërtetimi me gjymëtyrët e trupit. Shtohet, pra pjesë e fundit e definicionit është, shtohet me punë të mira, dhe dopsohet me punët e këqia. Pra, imani, besimi, shtohet nga pak, edhe paksohet. Dhe këta e vërtetojmë qdo dit, qdo njani prej nesh. E vërtetojmë, për shemull, ditën e sotme, qdo ditë që po e lamë pas. Për shemull, dikush, në mëndë gjese e ka pas imanin ashtë fort, që ka dalë, e ka fa namazin e sabat me gjemat. Po, rona zëtë, ka bona i shimë në i gabim, në mes të sabatë dhe drekës. Kur ka alë kohë e drekës, parë me ndëtë është drekën mes ditë, nuk ka mujtë me falë namazin e drekës me gjemotë. Ju ka dopsu i mani, është plëgështu o diçka, është lodhë diçka. Andaj, se shtohet, pra me e, pun të mira, me veprat të mira, ndërsa paksohet me pun apo me veprat të këqia, pra me gabime. Kështu që, e, si ta uh, mm -hmm. forcojmë imanin, është një temë që sigurisht do të trajtojmë inshallah në të ardhmen, mirë po sot do të shohim se si e kemi imanin, se si e kemi besimin, e kemi të fort apo të dobsuar. Dhe shumë kush po pyët, shpesher po thëtë, ku me ditune, apo ku ta diune, se besimi imanin e ima është i fort, a është i dobt. A mu ka forcu, apo mu ka dobsuar. Djetarët, uh, ma eminent, djetarët islam, kënë fjallën për atat të hershmit, mm -hmm. Kanë përmenë diso shenja, diso shenja të cilat e tregojnë imanin e dopsuar, apo dopsimin e imanit. Diso shenja jënë që nëse gjindën tek ne, si besimtar musliman, ato jënë, si me thonë, lejmru se ato shenja, se besimi ynë është dopsuar. është dopsuar besimi ynë. Dhe shenja e parë, se besimi ynë është dopsuar është bërja e mëkateve me bo gjënohe duke mos ndje keq ardhje me bo gjënohe duke mos umërzit fare duke mos u shqetsuar fare pra aj besimtar musliman që bën gjënohe dhe gjatë kryrës së gjënohe apo pas kryrës së gjënohe nuk pëndohet nuk ndjen keq ardhje nuk mërzitet për gjënohat që i ka ba. Runa zëtë për kundra zëmë burët, apo lafdrot, apo krenohat me gjënohat e ti, kjo e ka do me thonë shenjën e parë, kryesore që imani ti në është dëbësuar. Imani ti është i dëbët. Kishme në dikush ku për edhim, po për po po edhim sepse kjo me paspas pas e fort, efort, që ka kishë ndodhë? E kishë nëllë për i të këqijave. Me paspas pas imani dikon të fort, ma ka bo gjënohat që i shpenduet ishë mërzit, i kish ardh keqë, kish ndje keqë ardhje, ndoshtë dhe kish qajtë, po shka në gjithënore që e ka bo. Mirë po, nuk i bën për shtypje farë. Si me bani për të mirë, si me bani të keqë. Kjo është shenjë e imanit të dëbët. Dhe kur është imanit i dëbët, edhe gjënohet pastaj nuk i zxedhë. Bën gjënohet të vogla, bën gjënohet të mdhaja, i përsërit gjënohet e kështu më radhë, e kështu më radhë. Pri shenjave, e, të imanit të dëpt, shenje tjetër e rrallës që kam përmend dietarët e stem, është ngurtësia e zemrave. Në ngurtësohen zemrat bon si kur guri. Nuk uh, emocionohen apo nuk ndjejnë prehje, nuk ndjejnë kënaqësi kur e dëgjojnë fjalën e Allahut, kur e dëgjojnë Kur'anin e madhruar. Dhe s'kan dëshirë fare të dëgjojnë Kur'anin. Sepse është në ngurëtsu, zemrë është bë siguri. Dhe çka, fjallet e Allahot nuk lanë gjurëm në zemrën e ati që është dëpsu imani në zemrën ati që imani tina është, si me thonë, dërzu apo imani tia është dëpsu shumë. Dhe mos dëshira për me ledzu Kur'an, mos me pas dëshirë për të ledzuar Kur'an, mos me pas dëshirë për të dëgjuar Kur'an, dhe me të forcua apo me të ngurcu zemra o shenjë qartë e imanit e besimit të dëbet. Por ata sot shef disa, jo shumë, po disa prej besimtare musliman me imanin e dobsuar më me endje, më me knasi dhe gjojnë kong, dhe gjojnë muzik, apo dishka të njajshme, të këtë muzikën e zhandrave të ndryshme, se sa që e dhe fjallin e Allah i dëgjojnë tekstet bastardume, tekste të olta, më fani edhe të ndyta që zbën ato as me, me i dëgjue, jo si muzikë, po as si poezia, si konga, si kur gjë Edhe i dëgjojnë, edhe knaqen, edhe disponohen me to, ndërsa, kur ja vëllëshën Kur'ani, thujnë, dale be Korani, dale Korani, se në nuk jena në gjami. Korani nuk është në gjami, Kur'ani është edhe në shtëpe, Kur'ani është edhe në treg, Kur'ani është edhe në punë, Korani është edhe në për qendra trektare. Kurani është edhe në për shkolla, edhe në për qerdhe. Kurani e ka vendin gjdo kund. Gjdo kund mund të dëgjojmë kuranin. Nëse jo publikisht, atërre mund të dëgjojmë qka privatisht. Andaj pra, si me thonë, kjo braktisje kështu e kuranit, largimi prej kuranit, dhe mos me pas dëshirë, mos me pas qefë për me ledzu kuran, as mos me pas dëshirë, mos me pas qefë për me dëgju kuran prej të tjerve, shfaq Qëfar një shenjë prej shenjave shumë të rëndësishme se imani është dopsuar. Imani është dorzuar. Tjetër shenjë prej shenjave të imani të dopt është ndjenja ndjenja dhe shoqërimi i trupit ton me përtaci. Ndjenja e përtacis. Apo trupi, trupin e shoqërën përtacia, dëmbelia, ku? Në raportë me Zotin. Hu, në punë të mirë dhe të marë, bëhesh shka dëmbel, bëhesh për tacë. Po e zomë namazit drekës në janin tonë këtë në Kosovë, në ora 12.00, edhe një qerek para se të batë ora 12.00 i thua, qumar e vla, djala, baba, agja, marëm abdese shkojna. Ja, me shka ti ka dalë e falës, unë e ma vodhe falë. E batë 12.30, 12.25, e batë 13.00, 14 batë 14.00, por runa zëtë. E afron, e afron, e afron, e afron, e dikur, pra para namazë të i këndis një 15 minuta, që aty me rafdes, e fal, kanë e fal dreke, e bilet të kishpit edhe i këndin, po pas ta e prapë e se janë disa lajme, disa programe dokumentare, disa programe sportive, ku ta dione, prapë e shtynë i këndin e afron gati të kakëshame dhe mbelia për të atësia në punë të mira dhe të mara, man, e, e manifestana apo e shfaq imanin e dëptë. Saj që ka imanin efort. e fort, e hispeni e hejja alës sala, hejja alël feda, e janë i namaz, e janë në shpetim a i shkanë atje për para. Po nëse nuk ka shku për para, parëse të thirët e zonit pakten gjatë thirës, e janë i namaz, e janë i në shpetim këj përgjigjet ftesës, Se kjo është ftesë e hapur për të gjithë besimtarët muslimanë. Nuk është vetëm për hoxhallarët, nuk është vetëm për pleqët, nuk është vetëm për trinjet, nuk është vetëm për ata që janë të pasur apo ata që janë të varfër, të gjithë vëna përfshin kjo ftesë, kjo thirrje. Andaj çka, ai që ka imanin e fortë, ai përgjigjet thirrjes dhe bashkohet në safat e muslimanëve, aty ku bashkohen muslimanët, ai që ka imanin e dobët, ai jo që si përgjigjet xhamit, po si përgjigjet shtëpi, se ndoshta ka xhamin larg edhe ka tim, se nuk shkon xhamin. Mirë po, qëfar është timi me i gjetë, kur 2 orë, 3 orë e shty namazin, e gati i bashkën, në ndasht të i bashkën, pa asë një arsye të justifikushme. Pa asë një arsye, qëka, arsye shërjatike, se me arsye kuptohet, Në arsye më në të njëre edhe me i bashku, për shumë kër është nëltim, ose kër, e, kër është i smur, apo kër është në do një punë, shtetnore që nuk i pët hapsiras mundësi, është për mjek në salën e operimit, që shme ndërprej operacionin. E që ka bërë, e vazhdo operacionin, e operën pacientin, që në gjendje tronë, edhe kryet operacionin, kur kryet operacionin, ka hi kua e këndis, a i se ka falë asë drejken, bënë, me rabdes mjeku, e falë këtë kate. rekatë, e falë të drejkes, pas ta e falë kënë namazin, e i këndis, e kështu më e kështu më Pra, në që do punë të mirë, Nëse jemi e, për tacë, nëse jemi dëmbel, edhe në nuk e kryjë me ko, duhet ta adim se jemi duke në glizhuar fjallën e Allahot. Një farforme duke i njeruar fjallën e Allahot ose fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse, kërë i përmenë Allahu munafikët edhe veprat e tyre, shenjët e munafikëve, hipokritëve, e përmenë se ata kur çohen për me fal namazin shkojnë me dembeli. O idha qamu ila salati qamu kusala. Edhe kur të ngrihen për me fal namazin, ngrihen me çka me përtaci, me ze e falin. Si kur me i pas një dë thas ka 100 kg, 200 kg këto mbi supet apo mbi krahorët e tjirë. Ju vjenë në rën, hipokrit dhe namazëve. Si dhe mos i sabatë dhe namazëve atësisë. Si dhe mos namazëve me gjematë, është i rënë për ta së mën e përbalojnë. Hipokrizia të tynë nuk, nuk e përbalojnë. Andaj pra besimtari, musliman dhëtë me ditë, se gjdo i badet, gjdo adhërim, dhëtë me krynë kohën e vetë. Për shemë, dhjenë dhe Ramazanit, a mu njëna me shti Ramazan, me thonë, të rrisa të shkënë kjo Ramazan, e kur dhjenë që të rrka dhjetë orë janari, ose shkurti, kur është ma shkurtu në agjërë. Jo, jo, kime agjëru në kohën e caktuar. Kur është kohë e caktuar? Kur është muaj Ramazan? Ta shtjenë në muaj në tetë, kemi hykët javë, në muajin Shaban, mas ti muajin në muajin Ramadan apo siç e themi ne gjuhën popullore në muajin Ramazan. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ë kur është pyet prej njerit prej shokëve të ti, tij, cilla punë është më e dashur? Cilla punë është më e dashur? Tek a, Allahu dhe i dërguari i tij. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë es-salatu ala waqtiha salatu ala waqtiha, falja namazit në kohën e duhur. Pra jo me shtyti kur dush, po me fal namazin në kohën e duhur është prej punë më të dashura të tek Allah. Pastaj prej shenjave të imanit të dobët është neglizhimi dhe lënia e shumë suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra mos praktikimi i suneteve të pejgamberit alayhi salatu selam. apo neglizhimi i tyre, apo runa zot i njërimi i tyre, mos me mos me llogarit fare që në të rëndësishme, kjo është fund të shumë e rrezikshme. Po sidoqë si të jetë lënia e sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, neglizhimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është për shenjave të imanit të dobët të imanit të dëbët. Sëpse e që ka imanin e fort, jës që e praktikën sënjetin e pejgamberi s.a.s. Po më ndohet që të gjej edhe ndë një veprim, ndë një vepr të mirë nga të parë tonë të, të dëvatshëm, nga kush nga sahabët, radhi anhum anhu gjmej. Mos ka veprun ndë njerë prej sahabëve, këtë veprim, po, që o të bënë. Se lemu pejgamberi s.a.s. që ka vepru, apo ka apo që ka ka Andaj letin të kujdesshëm. Ja kem frikën Allahut të gjithë ata besimtarë dhe besimtare musliman që janë që të mos e neglizhojnë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Të mos e refuzojnë, në nëse po them e refuzoj me gojë, se ndoshta me gojë se refuzojnë, po e refuzojnë, refuzojnë praktik. Sa Allah ka thonë ma ata kumur rasulu fa khudhu. Ata që ja jep i dërguari merrne. E ata që ja undalën, ka thonë largon pisa. Daj pra, me marrë ato që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e çon në vend i sunetit e, e pejgamberit, po mas pore çon në vend fjalën Allah, e Allahut, pastaj çka? E çon në vend sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është interesant në pjesë vogël e, e besimtarëve që shfaqen apo paraqiten si musliman, her pas here edhe tallën me sunetin e pejgamberit alajhi salatu aleyhi kur i thua bën e kët veprim pas namazit, ose bën e kët veprim kur ti në xhami, ose bën atë veprim kur dish për xhamis, ose kur ti hyjsh në kër hypsh ose kur të hyjsh të shtëpi ose kur të dash për shtëpis, ose kur të bish me fjet ose kur zohesh për xhumit, hajt bre ku po i gjeni ju këto sende. Hajt bre se si keni lodh popullin 100 sende. Nëse ti nuk e din për shkak të mos dijes tone, nuk do të thotë që të tjerët nuk e din. Nëse ti s'mon e praktikon për shkak të imonit të dob, nuk do të thotë që të tjerë që kanë imon e fortë nuk e praktikojnë sepse shumë kush po mendon që suneti pejgamberi sa selam është çash pak i rëndësishëm, hajtë se le të japën me to, se bën hiç edhe s'ka problem. Jo manifestohet i moni dab, këtu shfaqet i moni dab. Këtu shfaqet mungesa dashurisë ndaj kujt, ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj pasuesit e, e zellshëm apo pasuesit serioz të sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, janë ata të cilët në ditën e gjykimit kur të gjykohen njerëzit besimtarë dhe jo besimtarët e pastaj umeti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkojnë prapa apo shkojnë pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe është një tur me madhe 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 nuk ka ndonjë pejgamber pas kush më shumë se sa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe hapen dyert e xhenetit hapen dyert e xhenetit ata që e kanë neglizhua, runa zëtë ata që e kanë njërua, apo ata që e në talë runa zëtë me, pe... me sunetin e pejga mërës në selëm. Oshë të sigurë që nuk do të hynë naturë me në të parve, do të pritet, do të vanohen, do të vanohen. E atje, runa zëtë vesh një ditë, vesh një ditë nëse vanohemi, për mos me hinë gjenet, do me thonë një ditë, atje e është si kunimi vitë e njëtën e kësaj botë. Dvanan Allah për shembull pak, një ditë, dy, tre, një javë a mo me mira e ti në pritje. Andaj e, nuk do të më fol, nuk do të flasim tash për dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por vetëm do ta dim kalimthi se praktikimi sunetit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e shfaq dashurinë e madhe që kem ndaj rasulullahit sallallahu alajhi wasallam. Lënia e sunetit të pejgamberit alajhi wa salatu wasallam është pra shenjë për shenjave të imanit të dobët apo është dobësuar imani i atyre që e lam në vazhdimësi sënetin e pejgamberit sallallahu aleyhu sallem. Tjetër, ata të cilët e kanë imanin e dobët, e kanë një shenjë tjetër për i shenjave të besimit të imanit të dobët është se ata e kanë fështirë, e kanë fështirë me përmendë Allahën. Së mundën me përmendë Allahën. Pra dhikri përmendje e Zotit të këta është për i punët fështira të E dhikri është bismillahirrahmanirrahim, la ilahi illallah. Dhikri është subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi ladhim. E kështu më radhë, e kështu më radhë. A ka këtu vështë diçka diqka jo. Po këta të cilët e kanë imanin e dëbt, dhe është dëbsuar imani i e tyre, e kanë dhikrin në të fështirë edhe pëse dhikri është i letë. Shumë letë, të e përmenë Allahën, Allah të përmenë ty e tje, në një, një vend më të mirë. Te përmenë para masës të njerëzë, Allah të përmenë ty para kujtë, para me laikeve, para enëgjëve. Para me ndo që farë përfitimi është këta. Se Allah të thot thotë, fedhë kur kur kumë, me përmeni ju mua, o një përmeni juve. Ju në përmeni në mesin njerëzë, o një përmeni mesin e me lajkeve, para me ndo, me të përmenë ty Allah të para Gjibrilit, apo para Israfilit, apo para Mikailit, apo para me leku të vdekjes, e kështu me radhë, e kështu me radhë. E di që farë, që farë knatsia është farë në me të përmenë para tyne. Ty me të përmenë dikush një lajme të qëndrore, pëse po i shikon një gjys milion e apo një milion po, po, po i shikon ato lajme, ty po duket interesant se i përmenë lajme të qëndrore. Ose me do një debat, se po të shohi qindra mira vetë apo miliona vetë. Shka ke përfitu Nëse nëse ja ke dhënë hakun e botës ke përfitu, po çka të përmendin dhe, dhe harrohesh nesër pas nesër. Po te Allahu më përmend se harrohesh asnjëherë. Andaj pra, imani dëpt e vështërsën gjuhën, apo ja bëndë fështirë gjuhës dhekrin përmendjen e zotë. Edhe shka përmend gjithë shka brenda ditës edhe natës, po nuk mundet me përmend Allahu Subhanehu wa Ta'ala. Pastaj, shenje imani të dëpt është, kur ishe haramet që po bohën, edhe nuk ndijesh keqis. E shef shemë në lagën ta në përshpërndat alkoholi, të ndijesh rahat, ndijesh komat. E shef lagën ta në përshpërndahen pjet narkotiki, këtu substantat narkotike, drogat e ndryshme, ndijesh rahat. E shef lagën ta në për shembol, po bo trafikimi qenjeve njërzore, po bo atë një ndërtes, a bo një shtërpia, atë po trafikohen që të vajzët e reja, vajzët e mitur, e kështu më rallë, dhe të ispondien ke Lajën të në janë përhap këto bastoret, apo janë përhap këto shtëpijat e bigjozit, kumorit, vë do të ispëndi e shkeqish. Lajën tonë në s'ka gjami, s'ka praktikim të fesë, të ispëndi e shkeqish, kjo është shenjë se imani jëtë është i dapet. Imani jëtë është dëpsuar. Andaj, imani i forti, besimtarit mos të imen, ndje të keqish. Ndje në keqish ardhe besimtari, kër i shëftë të tjetë në harame. Kër i shëhë harame që po lullzoj thojza, që po përhapen, po shtohen haramet, mërzitet, mërzitet i dhem më zemra, i dhem shpirti. Kjo është shenja i imanit të fort. Ndërsa mësme të dhim zemra, edhe mësme u shqetsu fare për të këshia që po përhape për në shqoqëri, Do me thonë kemi më huë, nëse kom dërit me thonë një shtyllë për i shtyllave të fesë që është ordrimi në të mirë dhe ndalimi nga keqja. Sëpse një pjesë e djetarëve i ka thonë, sikur kur feja islamet i kishte të, të gjasht shtylla, se feja islamet i ka për shtylla, shahat deti, namazi, zekate, agjerimi, haqë. Kanë thonë disa për i djetarëve të hershëm për i sahabeve, sikur të ishin gjasht shtyllat e islamet e gjashta kishte të me qenë el emru bil marufi vë nehju anil munker punëdhimin në të mirë dhe ndalimin nga keqja. Për shkak të rëndësisë së madhe që ka udhimi ë në të mirë dhe ndalimin nga keqja. Prej shenjave të imanit të dobët, apo prej shenjave se imani jon është i dobësuar është shfaqja e kopracis. Shfaqja e kopracis dhe bëhet besimtari koprac. Jo që nuk jep lëmosh sadaka, po bëhet koprat, bëhet të ahmaqar, bëhet të ahmaqar edhe nuk e e pas zekatin që i ka për obligim. Sepse sadakaja nuk është farz, sadakaja është ndim vëlletare që a japim nevojtarve, rasteve sociale. Ndërsa zekati për e, kunder sadakas që vëlletare është urdhën i prer nga onë allot për ata që i posedojnë. Një shumë të saktuar Dhe me thonë, ne shumë, apo një kohë të caktuar të pasurisë. Prej shenjave të imanit të dopt, edhe me këto për e përmbyllë, edhe pse ka shumë, në të të i përmendim dhe heroj tjera, është lakmia për pozit, lakmia për pasuri, lakmia për autoritet. Pra qka? Ty si nuk të interesan, rizkoj Allah, ti me ndonë që më nësh me marrë ma shumë edhe lakman me bo pasuri. Nuk të interesan, pozitën që të ka dhonë zotit tek njerëzit, tek musliman apo tek jo musliman. Ty të intereson me çdo kush me marr pozitë. Ty nuk të intereson atë ka dhënë Zoti po shtet, apo ai e krijuar ti për më të çan ndonjë udhëhes, ndonjë lider. Sepse në farfor, në farfor, lider dhe lindesh nuk bash këtu vetë veti, po lindesh, je do të thoni lindër për më të udhëhes, je i për më të lider. me i dal ë uh, proceseve përpara, po më ju pri për proceseve, më i shty proceset përpara. Dhe lakmija për këto gjana, për pasuri, për pozit, për autoritet, për emën e kështu, është shenjë për i shenjëve të imanit të daptë. Sepse besimtari musliman nuk shqetësohet, nuk mërzitet që farë thonë të tjeret, për besimtari musliman mërzitet dhe shqetësohet që farë thotë Zoti për të. Besimtari musliman që ka imanin e fort, nuk mërzitet për qefet edhe ato dëshirat e njerëzve, sa ato janë ato janë të pa realizuar, të pa arritur. Për shembull, sa mund të më pyet dikon, "Ky hoç që po fol këtë emision, çu është do të më kanë dikur, është do të më jek kët kapuç?" kët kapel me çita të shallën tjetër. Dikush thotë hiç ato kët, dikush do të më pas këtu flas. Dikush thotë do të më pas mirë, dikush do të më pas mirë, dikush do të më pas mirë këndezë, dikush të kusë, dikush të dikush pse ka lyet, dikush pse e ka lyet, dikush këto, dikush ato nuk ka do me thonë mundësi e, me u realizu të gjitha kërkesat e njerëse. Së përmonë me i realizu kërkesat e antarët familjes, e le me të gjithë njerëse. Andaj që ka pra, besimtari musliman e, duhet herë me qenë i knaqën me ato që ja ka dhonë zoti. E jem e lakmu ato që sësh për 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 e, ty e caktuar, sa e nuk është e caktuar për ty. Pasaj për i shenjave të imanit të dëpt, është kur besimtari runa zëtë njëhet mirë, kur të tjerët dështuajt. Ti me u knash, pëse unë e kam dështuaj, se mi sukseshëm në shkollim, apo si mi sukseshëm në ligjerim, apo si mi sukseshëm në biznes, apo si mi sukseshëm në procese tjera, kjo është e imanit të dëpt, që shpo knash është ti me dështimin tim. Andaj, ajtë dështaku, A i dështako kënaqet me dështimet e të tjirve. A i që ka imanin e dëpt, a i vetë dështake dhe kënaqet ku dështojnë të tjirve. Ndërsa besimtari me imanin e fort, me besimin e fort, gëzohet kënaqet me të arriturat e të tjirve dhe qëka hithërohet mërzitet, shqetsohet me dështimin e muslimanve të tjirë. Po ashtu, shenje imanit e dëpt të është edhe gjend të, të mos interesuarit, pra, mos interesimi për gjendjen e fesë, mos interesimi për gjendjen e mos se si është gjendje e tyre në vendin tonë, apo në vendet e rajonit, Balkanin për endimor, apo në Evropa, apo në Azia, apo në Afrikë, Australie, Zeland, Amerika, apo e, dikun tjetër, kjo është shenj e imanit të dëpse, sepse besimtari mështiman interesohet për gjendjen e islamit edhe për gjendjen e muslimanëve. Interesohet për përhapjen për e fjalës, për përhapjen e dritës së Allahut. Dhe nga shenjat e imanit të dobët është ai që nuk interesohet me përhap fjalën e Allahut. Imani i tij është shumë i dobët. Ndërsa ata të cilët mundohen natën edhe ditën ta transmetojnë apo ta çojnë islamin tek ata të, të cilët nuk janë ballafaçuar, nuk janë ndeshme islamin, nuk janë takuar me fenë islamin, nuk e dinë çka është islami. Kjo është e të fortë ndërsa mos përhapja e fesë apo mos interesimi për përhapjen e fesë, mos brengosja për gjendjen e fesë islame apo më me thon për gjendjen e muslimanëve, kjo është shenjë për shenjën të imanit të dopt. Ka dhe shumë shenja të tjera të cilat i kanë përmend dietarët e Islam, por këto janë disa për shenjën të imanit të dopt, çdo të thotë nga këtu rezulton ajo ë ë thonë kërkesa ma, ma e madhe që kemi, që besimtarët mos të mos i kenë këto shenja. E nëse i kanë të largojnë këto shenja, sepse ta shemi në prak të muaj të bekuar, në prak të muaj të Ramazanit, ta shneve na do të me ofërcu i Ja me u dopsu i mani, runa zotë. Ta është do me thonë këtë muaj që kemi hynë në muaj në shaban, duhet të ashtojnë vetën tonë edhe të bojmë qka, të bojmë punë, të bojmë veprat e cilat qka ndikojnë në shtimin e imanit. E herë unë e zëtë edhe në këtë muaj, kër jemi në prak të muaj të bekuar Ramazanit, në ndajnë më pak se një muaj dit, tre sa, në ndajnë prej muaj të bekuar Ramazanit, në vend se të shtojt i mamë, dikush, Rona Zotë me ungritë edhe tash me bo punë njëtë mirë edhe me dopsu imon edhe kërë ja Ramazanit me hi, me imon të dopë në Ramazan. A Ramazan e shpëtëm një, një muaj, është me ditët saktuar, dhe nëse nuk kemi mundin e fort, nuk mundemi për me shfrytëzu sa edhe si duat. Allahu e, na falë, Allahu na uzoft, edhe imanin besimin tonë Allahu në ruajt, në forcoft edhe në shtoft. Allahu shpëllit. Allahu Allah shpëllit. Allah da shërmi që shte kjo pjesa e parë, emisioni Drita se Vërtetës, një shkëputimi vetëm për pak qasë me marketing dhe ilahi, dhe këthejmi për pak pyetet mund të shkruani dhe gjatë kohës pauzës, vazhdo një qëndroni me rëtëvë pëndimi.